Mos në nënshkrimi i deklaratës e betimit si pas ligjeve të Republikës Kosovës nga Krishtmir Pantic, i cili është zgjedhur kryetari Mitrovicës Veriore në zgjedhjet lokale të Kosovës, nënkupton që mandati i tij është i paverifikuar, kështu që krijon mundësinë e zgjedhjeve të reja për kryetar. Më herët kusht për konstituimin e këshilltarëve komunal serb ishte që në deklaratat e betimit të mos kishte shenja të shtetit të Kosovës, derisa shqiptarët e kërkonin të kundërtën të mos kishte shenja të Republikës së Serbisë por të Kosovës. Dhe Pantic, një ditë pas konstituimit të 4 komunave të veriut të Kosovës, ka thënë se në deklaratën e betimit të cilën ai nuk e ka nënshkruar, ka zbuluar më vonë se ka qenë stema e Kosovës, si edhe mbishkrimi Republika e Kosovës. Krishtmir Pantic ka dhënë dorëheqjen nga pozita e zëvendës drejtori të zyrës për Kosovën, me arsyetimin se nuk dëshiron të sjellë humbje shtetit të Serbisë dhe qytetarëve të saj. Ministri i pushtetit lokal Slobodan Petrović ka deklaruar se do të përsëriten zgjedhjet për kryetar komune në Mitrovicën e Veriut. Kështu do t'i propozoja i qeverisë Kosovës, e cila pritet t'i jap një vendim.